Pas skandalit të vdekjes së 69 vjeçarit në spitalin e Kuçovës, pa ju dhënë ndihmë mjekësore, nga që mjekët i kishte marrë në fushat kryebashkiaku Kreshnik Ajdari, në pamflet i ka ardhur një denoncim tjetër lidhur me përdorimin e financimeve ilegale. Sipas agjencisë së prokurimeve, gjatë muajve mars-prill 2023, bashkia e Kuçovës ka bërë 17 tender për riparim rrugësh të brendshme rurale, por realisht në qytete fshatra janë 26 rrugë në proces punimesh ose 8 rrugë më tepër se numri i tenderve. Pa leje, pa projekt, pa tenderime, pa financim nga bashkia apo qeveria, po bëhen punime në rrugët e Perondis, në lagjën Lukan Priftit e ferma Partizani, Pusi i Gazit, zona Vidhat, fshatrat Fierni, Mar, Ferras, ku makineri të rënda pa logo të bashkisë Kuçove pa logo biznesesh, po shtrojnë asfalt e çakëll me aksion. Pamjet që kanë ardhur në redaksi tregojnë se punimet pa leje me financime ilegale, po i bekon dhe i mbikëqyr vetë kryebashkiaku Kreshnik Ajdari, që do të thotë se është vet ai që për të bërë punë elektorale me qëllim mbledhjen e votave po përdor biznese të cilëve gjatë 4 viteve kryetaru ka dhënë tender leje ndërtimi licenca e pasuri publike. Duke ditur që bashkia e Kuçovës nuk ka makineri të rënda ndërtimi dhe transporti për inerte, banorët thonë se makineritë janë të Pullum Salilarit, të ish deputetit të PS-s dhe LSI-s Pilo Këri dhe të firmës Fled me administrator Fredi Maran, nën kontraktori Salilarit, të tre grabitçar të tenderëve të bashkisë së Kuçovës gjatë pushtetit Ajdarit, nëse nuk janë këta që po veprojnë si struci duke financuar ilegalisht fushatën e votave të kryebashkiakut Kreshnik Ajdari, krimin elektoral e financiar të këtij drejtuesi lokal duhet ta verifikojë dhe hetoj SPAK, sepse këtë kryebashkiak të dënuar e hajdut SPAK e ka në proces hetimi për vjedhjen e 2 milion eurove të tenderi u sjellësit të Lumasit me Salilarin dhe me kallëzim penal që kanë bërë banorët e Kuçovës për falsifikim e mashtrim në formularin e dekriminalizimit duke fshehur dënimin penal në Greshi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.